Hetimet për skandalin e radhës të basteve në futbollin italian, e cila njihet ndryshe si çështja Last Bet, hyjnë tashmë në një javë decisive. Hetimet e prokurorisë së Kremonës kanë hyrë në një moment shumë të rëndësishëm në kërkim të elementëve të pakundërshtueshëm, që me sa duket janë mbledhur nga hetuesit e kësaj çështje. Pjesa më e rëndësishme e fakteve të reja mbi këtë skandal do të zbardhet mbi bazën e tabulatave telefonike. Për shembull, në një rast konkret, këtë javë do të vërtetohet nëse i akuzuari Gianfranco Parlato ka marrë 40.000 euro nga Santoni, mik i ngushtë i Cristiano Donit, kapitenit e Atalantës, pikërisht në mbrëmjen që ky ekip luante kundër Piacenzës. Po kështu, këtë javë do të vërtetohet nëse Giuseppe Signori ka marrë pjesë në një takim me të arrestuarit e tjerë të këtij procesi, ish kapitenin e Barit Belavista dhe Erodianin, pas ndeshjes Inter-Lecce, sfide e cila duhet të ishte trukuar, por nuk ndodhi kështu. Një tjetër fakt që do të vërtetohet këtë javë është nëse portieri Beneventus Paoloni, i arrestuar pas këtij skandali, ka blerë vërtet një ilaç në një farmaci në Cremona, të cilin më pas dyshohet se ka hedhur në pijet e shokëve të skuadrës para një ndeshje me Paganezen, ku flitet se qetësuesit kanë ndikuar tek lojtarët në fushën e lojës. Këtë javë do të shihet gjithashtu se cili është vërtet roli i Cristiano Donit dhe Betarinit në këtë çështje. Deri tani të dy lojtarët nuk janë thërritur të dëshmojnë, por kanë bërë të ditur se janë të gatshëm ta bëjnë një gjë të tillë nëse duhet. Ndërkohë FIFA ka zbuluar një rrjet personash në Singapur dhe Malajzi, të cilët ishin të lidhur me shumë persona në vende të ndryshme të botës, nga ku vinin rezultate për ndeshje të trukuara. Çdo gjë korrespondon me deklaratat e disa të arrestuarve nga skandali në Itali, ku pohohet se Singapuri është vendi kryesor ku vjeshin bastet e kampionatit italian.